Mes ditën e sotme, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje të jashtëzakonshme me mjetet e komunikimit elektronik. Në rendin e ditës, ishin përcaktuar dy projekt vendime që kanë marrë miratimin e anëtarëve pjesëmarrës. Konkretisht, u miratua vijimi procedurave të prishjes së detyruar të 6 pallateve të ndodhura në njësinë administrative numër 1, njësitë administrative Sukt, Katund dy Ri dhe një banesë individuale në njësinë administrative numër 5 Durrës, të gjitha pronë private, në zbatim të ekspertizave të thelluara të hartuara nga Instituti I Ndërtimit Tiranë. Dhe pika tjetër e rendit të ditës që u miratua ishte lista e përfituesve nga programi I rindërtimit në njësinë administrative Manës. Në mbledhjen e ditës së sotme, të mundësuar nga mjetet e komunikimit elektronik, Bashkia Durrës u përfaqësua nga kryetaria e komanduar Emiriana Sako.